الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين نحمدك ونشكرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله نفلم درهم dhe vetëm nga i fali dhe ndihmë kërkim. Musliman të nderuar, vëllezër dhe motra të nderuara, dhe të lasim për populli jon, umeti dhe Kurani. Çfarë gjendje jemi ne me Kuranin? Në Ramazan dhe jashtë Ramazanit. Në disa kategori mund t'i dajmë njerëzit ose ne, shqiptarët, ne muslimanën të troje, në tre kategori. E para, një grupi i volitshëm i njerëzve që janë largë Kur'anit. Asë nuk e dinë përmendsh, diçka përmendsh. Asë nuk dinë ta lexojnë. Bile në shumë raste e kundërshtojnë. Fëmijët e tyre asë duan me ndëgju mi dërgu të hoxha me mësu leximin e Kuranit. A janë brenda umetit tonë? Nëse i pyet, thonë jemi musliman. Nuk e kundërshtojnë, elhamdullah, thonë jemi musliman. Mirë po nuk e kanë fort qef këtë punën e Kuranit. I tinglon kec diçka ajo, arabe. Para më ndërë, tash në këtë kohë, fatkecia, kur mbrenda shtëpive tona, ma shumë kanë hinja ta filmat kines, me Shaolina, se sa emrat, arab ose, ajo, që është arabe. Më dhonë, në fatkecia, në me matë madhe e kemi, kur u mundum, si shqiptar, se duke u idhnu, se pse emrat arabe, pse kjo arabe, pse kjo arabishte, kjo arabishte, të asianizëm, emrat gjermaniste, kineziste, frangjiste, greqiste, italiste. Do më thonë, s'pas ka qenë qëllimi, mi heke emrat arab e mi vëndu emrat shqiptar. Po mi largu emrat e muslimanve e mi vëndu emrat e jo muslimanve. Kjo këtë boje realisht me Kuranin. Frigohen, njerëzit frigohen, mi mësu fëmijët e tyre me lexu Kuranin. E ata që janë në këtë gjendje, janë në këtë grupë, që janë njerës janë lërë Kur'anit, për të zirit për nga meri sallallahu aleyhi sallam, do të distancohet ditën e gjykimit nga këta njerës. Allahu në Kur'an thot, wa kala rasulu ja rabbi, do të thot për nga meri sallam ditën e gjykimit, o Allah, o Zoti im, inë kaumi, më të vërtet, popullë im, i të këdhu hadhe lë Kur'an e më gjura. E filluan të urejnë Kur'anin. Me të vërtet, këtë Kur'an e kanë urejtur. Kemi një pjesë popullit, do shte jo të gjithë, ama o një pjesë e vogël që kanë frikë. Bile nësi i thu, fëmijët e tu, a janë të hoxha, a mësejnë Kur'an të hoxha, ose ku e di unë, nuk o pa tjetër me tjenë hoxha që i mësejnë Kur'an. Ja, me thotë, s'ka nevoj, fëmi të... Dë me thonë, tash emancipimi, mos me dit me lexu Kur'an, e ata që dit me lexu Kur'an, mund t'juon edhe, jo t'emancipun, jo t'edukum, jo t'shkollu me... Shallon e uzon. Grupi dit, ose kategorie dit e njerëzve, ose muslimanve, me Kur'anin, janë ata të cilët... E lexojnë Kur'anin, mirë po nuk ndinë, nuk ndjenë diçka të madhe, madhështi, frikë respekt ndaj Allahut, do më thonë. E lexojnë Kur'anin shumë thjeshtë, vetëm e lexojnë. E një fillon në fazën e parë, inë në ledhin e keferu, kur ta shofë e ka dalë në fazën e ditë. Më thëlluhum, keme thëllin, ledhi stau kade nara, a nuk e di se si dul.
ka dul. Më thonë s'ka qenë me vëdije, i vëdishëm s'ka qenë, më brenda asaj që është duke lexu. Më thonë, kemi në njerës që ndoshta nuk e kuptojnë gjuhën arabe, nuk e dinë që ka janë duke lexu. Mirë po, shpirtërisht është i lidhur me atë. Edhe kemi njerës që asë nuk e dinë që ka thonë, asë shpirtërisht nuk janë të lidhur me atë që ka e lexojnë. Dhe grupi i tretë i njerëzve, njerëz që e lexojnë Kur'anin me sinqeritet, e kuptojnë shpirtërisht, fizikisht, mendërisht janë të lidhur me Kur'anin. Pastaj e lexojnë Kur'anin, mundon të lexojnë tefsirin, komentin e secilit ajet një nga një, se çka ka thonë Allahu xhaleshanu, çka ka dashur me thonë Allahu xhaleshanu. I kuptojnë porosit kuranore dhe i veprojnë porosit kuranore i qenë vend. Mirë po, këta njerës janë shumë pak. Këta njerës janë shumë pak. Të ndeshëm vëzër dhe motra, se cili prej nesh e din se ku është me Kur'anin, dhe duhet të lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që Allahu xhaleshanu ta përmison këtë umet, këtë popull në lidhje me leximin e Kur'anit. Unë e mësoj vetën dhe juve të gjithve, ata që dinë të lexojnë Kur'anin, le ta lexojnë, le të kënaqen. Ata që nuk dinë, nuk është asnjëherë vonë të shkojnë ta mësojnë te hoxha, te shoku, te kuishia, kudo që është. Ata që janë kundër kësaj, inshallah Allah i udhëzon. Nuk ka kjo botë, nuk është kjo botë e ardhmja jonë këtë botë për me kundërshtu. Po se qërishë Allah i udhëzon. Ardhmja jonë këtë botë është me e adhuru Allah i udhëzon. Me e falëndru Allah i udhëzon për të mirat që në ka dhonë mu edhe juve të gjithve. E inshallah, Allahu i udhëzon ata që kanë mendim të keq ndaj Kur'anit. Do të përmendim disa ajete dhe hadithe në lidhje me leximin e Kur'anit, me dobin e leximit të Kur'anit. Allahu xhaleshanu në Kur'an thot: "Innal ladhina yatluna kitaballahi", më të vërtetë ata të cilët e lexojnë librin Allahu subhanahu wa ta'ala, "wa aqamus salah", e pastaj e falin namazin, "wa anfaqu mimma razaqnahum", e pastaj e japin pasurinë që të cilët ne jo kemi dhënë, "sirran wa alaniya", fshehurazi dhe haptazi, "yerjun tijaratan lan tabur", ata njerëz do të presin nga Allahu xhaleshanuhu fitore dhe sevape. Në një hadith transmetohet nga Ibni Omeri radhiyallahu anhuma, thot, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "la hasade", nuk ka zili, nuk guxon muslimani me pa zili por po se ndipun. Në dy raste, "la hasade illa fithnatayn", do të thonë nuk guxojm, ne është ndaluar, është haram me qenë ziliqar por po se në dy raste. E para, "rajulun ataahu Allahu al-Qur'an", një njeriu që Allahu ja ka dhënë leximin e Kur'anit, ja ka dhënë zënrin e bukur. "Fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahari", ai lexon natën dhe ditën. Duhet me pas zili atë njeriu. Mu munduhet dhe ne mu bën sikur ai bile me ashku. Edhe rajulun ata Allahu malan fa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahari. Edhe një njeriu që Allahu xhaleshanu i ka dhënë pasuri, edhe ai jep pasurinë ditën dhe natën. Baru bëhu prej atyre që ja shkon edhe këti, që mundohesh edhe ti të lexosh Kur'an natën dhe ditën, bile ti ja shkosh atij, edhe të mundohesh të japësh pasuri natën dhe ditën ti ja shkosh atij. Mirë, po ne realisht dhe fatkeqësisht këta dy raste shumë pak zeliqar kemi. Kene pa ju në shemë në klasa, i ka 23 nëzënës, 20 nëzënës,
Një, dy mundesh me i gjetë ziliqarë. Ju veni nati pëse aj me morë pensë. Kjertë, nuk e kanë fort gajle. Duhet me qenë ziliqarë. Duhet me pas i natë. Aj kam su, ti mu mundu më mirë se aj me mësu. Dhe më thonë këtë në këtë rast, është e lejuar. Pse mës me qenë ziliqarë, aj, pse me dhonë aj ti mës me dhonë. Pse e me ndihmu, ti mës me ndihmu. Ama me ndihmu për hirë të Allah, subhanët talë. Thot për nga meri sallallahu aleyhi sallam, inna Allah ta'ala, me të vërdhjet Allahu gjellëshanuhu, jërfa'u bi hadhe l'kitabi, e ngrit me këtë liber, me këtë Kur'an, e kuamen, wa jedha u akharin. Ngrit një popull, e ngrit një familje, e ngrit një njeri, e ngrit një millet, ndërsa e len anash një tjetër, një njeri, një popull, një familje që nuk e lexon Kur'an. Edhe tash kemi ne familje dhe njerëz në botë që mendojnë që janë larg Kur'anit edhe janë mirë, kanë pasurije, kanë shumë të mira kanë. Mirë po, ka ata diçka që nuk shkon. Ka diçka që nuk shkon. Nuk ka njeri pa gajle dhe pa problem. Boll njeriu flen natën me vezvese. Boll i mjafton njeriu të ecë, të punon, të lëviz, të qëtit me vezvese. E këta vezvese të i largon Kurani, për këta vezvese të flasim një temë posaçme. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë hadith e transmeton Ebi Musa el-Eshari. Thot ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ka bo një krahësim me ata që lexojnë Kur'an dhe ata që nuk lexojnë Kur'an. Unë do ta lexoj edhe në gjuhën arabe, do ta përkthej edhe shqip. Thot mathalul mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'an. Shembulli i besimtarit, i muslimanit i cili e lexon Kur'anin. Do gjeni me vëmendje. Ka mathalul utruja. Ose i thot një pemë, si pema e qitrës. Thot rihuha tayyibun, atë pemë kur ta hash e ka erën e mirë. Wa ta'muha tayyibun, edhe shijen e mirë. Tash, do më thonë, ai i cili e lexon Kur'anin, muslimani i cili e lexon Kur'anin, do më thonë, për njerëzit tjerë, në dy rastet është i mirë. Si ajo pemba, edhe erën e mirë, edhe si ushqim është i mirë. Thotë, wa mathalul mu'min alladhi la yaqra'u al-Qur'an. E thot ai besimtar i cili nuk din me lexu Kur'anin ose nuk e lexon Kur'anin, ama është besimtar. Thot keme thelit temër, ose si hurma. La riha leha hurma. Thot nuk ka erë, mirë po e ka shijen e mirë. Kur e han hurmën, e ka shijen e mirë, mirë po nuk ka erë. Në 10 metra, në 5 metra nuk i vjen era. Nuk hetohet që ka hurma atje. A pemën para asaj, 10 metra, 20 metra e heton erën e bukur. Po kemi pemë që prej larkë e heton që ka, është pemë. Du me thonë muslimani, tash, besimtari, i cili nuk lexon Kur'an, është i ambël në vetë vete, ose njeri, musliman. Nuk mundet me qeni keq, i ambël. Mirë po, nuk ka erë, nuk i vjen erë. Si ati të parit që e lexon Kur'anin. Këti ditit që o musliman nuk e lexon Kur'anin, du me thonë ose i hurma, është i ambël. Ka të mira natë, mirë po nuk ka erë. Thot, el munafiku ledhi jekra ul Kur'an, thot, dyftirë është si. Ta shkemi njerës që e quin vetin musliman, mirë po realisht janë munafik, janë dyftirë është. Mirë po e lexon Kur'anin. E lezen Kur'anin. I kanë ata filozofit e tyre, ato, lojrat e tyre, munafika. Thot, është keme thelir rejhane, së si lule vjeshte. Keme thelir rejhane, rejhane, keme përkëthi lule vjeshte. Rihuha tajibun, o ta'muha mërrun. Lule vjeshte se ka erën, erën e mire ka,
Mirë po, shijen e ka të keqë. Lule e vjeshtës, rejhane, dhe me thonë, e ka erën e mirë, për t'ja marë erën, e hëtohet për 10-20-30 metra, mirë po, në qëfëse e provonë si shije, është e mërë, e idhët. Dhe thotë, el munafiku ledhi la e kra ul Kur'an, edhe dyftirë shi, i cili nuk lexon Kur'an. Tash para kësaj është dyftirë shi që lexon Kur'anin. Edhe këta e quajnë vetë vetën musliman. Jo al musliman, jetojnë brenda nesh, mirë po munafik llokin, dyftërsinë e kanë merak. Edhe lexon bashkë me mu Kur'an. Mirë po munafik, o dyftirësh, nuk e bën për hir të Zotit. E përmendëm. Ama munafiki dyftirëshi i cili nuk lexon Kur'an. E ka shembullin, keme thelil hanzale, hanzale, me ha. Në më thonë, tre gjuna arabe ka ha, me h, që del nga barku, ka h, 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 ha, ha un, ha un, edhe ka me ha, ha un. Kjo lexohet el hanzale, hanzale, ose hanzale, kungulli i egër. Kungull i egër. La riha leha, kungull. Nuk ka erë, edhe haja është e idhët. Jam të folë, jo për kungullin që e hamne, kungull, e ka shijen e mirë. Kur kungull i egër, kungull i egër, dhe më thonë e ka erën e keqe edhe shijen e keqe. Në më thonë, këta ishin disa regola në përmet hadithit që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka të regu se si ndohën njerëzit në nëzimin e Kur'anit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i kraul Kur'an, lezën e Kur'anin, fe innehu jeti jom el qiyame, sepse Kur'ani do të gjindet ti dhe mua në ditën gjikimit, shefian ndërmjetësues. Do t'jetë ndërmjetësues për ata që e kanë lexuar. Dhe nuk është ndërmjetësues për ata që nuk e kanë lexuar. Çfarë kushton? Çfarë kushton me lexu Kur'an? Për ata që nuk dinë me lexu, a nuk dinë me dëgjua. Ku ka bë më mirë se me e gjetë telefonin që e mbat te koka, në rjastëk. Po kur të bish natën me pushu me fletë, pse nuk e në YouTube, e shkru në Suratul Bakara, 50 faqe. E leshon në një prej hoxhallarëve. Ata lexuesit që kanë zonë të bukur të Kuranit, imam dhe një imam Qabë, so, që gjamis për një shtamë, ose ko, dhe një imam që e këtu tanin e Turqis, kush do që është? Edhe zëgjumi duke ndëgju Kur'an. Thot për nga meri sallallahu aleyhi sallam, inë ledhi lejse fi gjau fi hi shej umin e Kur'an, ata njërë që nuk kanë në vetë vajtë asë gjau nga Kur'ani, onë sikur të isha e prishur, të isha e shkatruar, ose sikur shtëpia e shkatruar. Në po, kemi shtëpi, që, edhe unë e kam një shtëpi në fshatin tim, në fshatin e babajt tim, fshatin Vërtekic, kur shkoj e shkatruar, nuk mund të shmej, nuk mund të shmej tu. Pa, nuk jo e mirë mbajtur. Edhe ai trup, ai njeri, i cili nuk ka më brenda ati as gjatë Kur'anit, as me lexu, as me ndëgju, onë sikur e shtëpia e shkatruar, e prishur, që nuk i bën dobi as kujt. Të ndërshëm, vëllezër dhe motra, ku do që jeni, ta shfrytëzojmë rastin këtë muaj të bekuar të Ramazanit, duke pas parasysh që është muaj Kur'anit, këtë muaj në gjithët natë e katrit, natën e katrit ka zbrit Kur'ani dhe ka lidhje direkte Kur'ani me këtë muaj, e mëse vetën dhe juve
lexojnë Kur'anin, nëse nuk dini me lexu Kur'anin, dëgjojnë Kur'anin, sepse i kna zemrat dhe i zbut zemrat. Inshallah Allahu na zon edhe të gjithëve së bashku në xhenet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.